Thank you. Thank you. Thank you very much. President Sadeo, Prime Minister Thaci, Presidenti Sejdiu, Kryeministri Thaci, Mr. Giuseppe and the Friends of the USA Association, and to the sculptor, Mr. Mustafa, who did a wonderful job. Zotëri Recep dhe shoqata miqtë e Amerikës dhe zotëri Izzy Mustafa që i bën një punë të madhe. And to the people of Kosovo, thank you for making me so welcome today. Dhe për popullin e Kosovës ju faleminderit që ndihem sot aq i lumtur me ju. I must say, unë duhet them, I never expected that anywhere someone would make such a big statue of me. Unë s'kam pritur se në një vend do të bëj dikush një statuj aq të madhe për mua. And this morning when I talked to my wife, who said to tell you hello, dhe sot mëngjes kur fola me gruan time, ajo më tha që ju përshëndes. She said, ajo tha, she said I had to make a photograph in front of this. Ajo tha që unë duhet ta bëj një foto para kësaj. And send it to her to make sure it was true and I didn't make this whole thing up. Ta djergoj asaj ta di ajo që është e vërtetë, kjo shtatorë ekziston për mua dhe unë se kum bë këtë vet. I want to say just a few things to all of you in a serious way. Unë dua të them juve disa gjëra në një mënyrë serioze. First of all, I am profoundly grateful that I had a chance to be a part of ending the horrible things that were happening to you 10 years ago and giving you a chance to build a better future for yourselves. Së pari, unë jam shumë i nderuar që kam qenë këtu për të ndalur ato gjërat të çmeshme që ju ndodhin juve dhe për të qenë pjesë e atyre gjërave që po ndodhin këtu. But I am well aware that there were many others involved in the decisions that saved so many lives in Kosovo and gave you a chance to build a free democracy. Unë jam shumë i vetëdijshëm që ka pasur edhe shumë të tjerë që kanë ndërmuar për shpëtimin e shumë jetave në Kosovë dhe për që ju ndihmuan juve për të ndërtuar demokraci. I want to thank the people in our armed services in the United States and our NATO allies. Unë dua të falenderoj ushtarët e Shteteve të Amerikës dhe po ashtu ata të NATO-s. I want to thank dua të falenderoj Madeleine Albright and Richard Holbrooke and General Wes Clark. Zotrin Holbrooke dhe Zotrin Wesley Clark. All the people in our diplomatic corps. Të gjitha njerëz në korpin tonë diplomatik. And I want to thank dhe unë dua të falenderoj President Bush and Secretary of State Condi Rice for continuing to support Kosovo as you move toward your independence. Dua të falenderoj Presidentin Bush dhe Sekretarin Condoleezza Rice që vazhduan të ndihmojnë Kosovën drejt pavarësisë suaj. And I want to assure you dhe dua t'ju siguroj that President Obama, Secretary of State Hillary Clinton, and the entire American people are with you today, and they will be with you into the future as you build a better tomorrow. Unë dua t'ju siguroj që Presidenti Obama, Sekretarja Clinton dhe i gjithë populli amerikan do të jetë me ju tani dhe për të ardhmen tuaj. I had the honor of speaking to your Parliament just a few moments ago. Kisha nderin të flas para kuvendit juaj para disa çasteve. I know it's cold here and you want to go someplace where it's warmer. Unë di që është ftohtë dhe ju doni të shkoni diku ku është më ngrohtë. So I will briefly tell you what I told the Parliament. Pra shkurtimisht do t'ju them juve atë që I thash edhe kuvendit. What we did here 10 years ago was to stop something terrible from happening to you. What you have done in the last 10 years is to build something good. A free country, an independent country, a genuine multi-ethnic democracy with respect for everyone. You have to build something good and we should help.
Para 10 vjetëve ne kemi ndalur diçka të tmerrshëm këtu. Dhe sot pas 10 vjetëve ju jeni duke bërë punë të mirë, jeni të lirë, jeni të bavër dhe do të ecni përpara si vend shumë etnik. All over the world, in vast big countries and small ones, A në kënd botës, në shtetet të mëdha, po edhe në shtetet të vogla, people are called upon to make the same decision. ju përthirrve njerëzit të bëjnë vendime të tilla. We share a small planet. Ne ndajmë një botë të vogël. It is threatened by terrorism, by disease, by worldwide financial crisis, by global warming. Ajo cënohet nga terrorizmi, nga smundja, nga ngroja globale dhe po ashtu nga krizat financiare. We also share the dreams that we have for our children. Po ashtu i ndajmë ëndrat që kemi për fëmijët tanë. What we have to decide is something simple, whether in Kosovo or halfway around the world. Ne duhet të zgjidhim diçka shumë të thjeshtë, edhe nëse jemi në Kosovë, por edhe kudo që jemi në botë. Are we going to focus our hearts and minds on tomorrow or yesterday, on what we have in common or what divides us? A do të fokusohemi ne në nesër apo në dje, apo a do të fokusohemi në ato gjërat që na lidhen neve apo që na ndajnë? I believe you can find prosperity. I believe you can find hope. I can believe you can find peace, but only if you find it together. Unë mendoj që vetëm së bashku mund të gjeni prosperitet, mund të gjeni paqë dhe mund të gjeni të ardhme. Your former president, Mr. Rugova, Ish presidenti juaj zotëri Rugova became one of my favorite visitors to the White House when I was president. u bë ndër vizitorët e mi më të dashur në kohën që isha president. Partly because he always brought me a beautiful stone from Kosovo, Pjesërisht se ai gjithmonë më ka sjell një gur të bukur nga Kosova, partly because no matter what terrible things were happening to you and to him, he never lost the belief that people are basically good and that the good people of Kosovo could build a common future together. That's what I want you to do. Every time you see this statue, I want you to remember that all I want for you is a good future, and I will do everything I can to support it for the rest of my life. Thank you, and God bless you. pjesërisht ajo ishte që pavarësisht nga gjërat e tmerrshme që ndodheshin në Kosovë, zoti Rugova gjithmonë kishte idealin për të ardhmen dhe unë dua që çdo herë që ju e shihni këtë statuj, të shihni të ardhmen tuaj dhe unë gjithmonë do t'ju mbështes për të ardhmen juaj. Thank you, Mr. President. Faleminderit zoti president, faleminderit zoti president Sejdiu, faleminderit zoti kryeministër Thaçi. Venduar trokitjen tuaj, edhe njerë ja kthejmë syt status të Bill Clintoni që tashmë edhe është e vendosur dhe zbuluar në sheshin Bill Clinton.